Po sa bukur ti bën çepin njëri tjetrit se të gjithë do të na shohin. Të rrugën çetor. Çfarë the për mua? Këtë pjesë e bëjmë vetëm për modesti, që të mos ta kapin as perfekt dash mrekullueshëm sa jemi. Ju të dy çfarë thonë për mua? E bëjmë këtë për butër. Ne tham për ty në për mua. Që ishim mrekullueshëm në kërcim, në gjithçka, ku do gjejmë një tjetër si Artioni më që të thotë. Në kërcim solar ishte edhe më mirë akoma. Fal. Linda të shpëtia edhe në stil gëshore dhe kërcim solarti. Po fletën e bën dot? Edhe ti flakun. Po ti pse duhet gjesh një tjetër? Se se kuptova këtë. Po ko. Si do gjesh një tjetër? Nuk e kuptova asun. Të çash ti. Po çka ke ne kujti? Pse do gjesh një tjetër si ty? Çka ka Eva? Ne thar, qetësor, lutem ndihmë pak, ne vetë duhet ta mbajmë Kimet. Qetësori merr lek për shishkun. Po nuk e ndori ky. Që do lek. Zgohet. Ja ka rezet, edhe me euro e mbyll në qetësori pa merak. Po, patjetër. Tani kalojmë në insertin tjetër. Ne në Antilope e kemi për traditë që marrim dy personazhe të cilët i përgjigjen pyetjet tona. Hajde qetësor. Hajde të përgjigjeni pyetjet. Jo, nuk jeni juve, nuk jeni kaq rëndësishëm, nuk jeni personazhe ju. Ndjeki Orgesa Zaimin dhe Ronela Hajate. Emri: Orgesa Zaimi. Ronela. Gjendja civile: E martuar po pa unaz. Beqo. Cila nga ju të dyja ka dalë nga një talent show? Të dyja. Të dyja. Kush e fitoi talent show në vitin kur merri pjesë edhe ti? Fatkesisht asnjëra nga ne. Fitoi Valoni, kosovar. Valon Shehu. Kur jeni njohur? Në talent showin Star Academy, në 2006. Tek Star Academia. Mos merrni pjesë kur në për talent show. Faleminderit. Po. Çfarë mendove kur pe tjetrën për herë të parë? O i sa e vogël, sa budallaçk. Pastaj u miqsuam edhe. U bëm dorë. Që më ka gotë. Më këndoni pak një pjesë nga dueti juaj i parë. Se dia do ta kapi mirë ajo. Okej, po këndoj pjesën time mirë. Apo jo të bëj refrenin që ti ke misaj? Ua, e kam harru këngën me turp. Ka shumë kohë në fakt, ka shumë kohë. Le të rendë, të përlotur, për mbi kupën time. Do të rendë pra, krejtë e marë. Besë se kuptuam. Mos e bëj këtë. Nuk e mbaj mend fare, se është një këngë gjaj lasht. Bëj ta flake, bëj ta thyej. Këtë kujtim që do të nuk e pi. Nëse nuk do ishte bërë këngëtare, cilin profesion do ushtroje? Folse, kam shumë qef të flas. Speaker, do më thënë. Po, në në bitëshim asistente në për notë e ri që pretendoj ta ushtroj ca vjetë më vonë. E konsideron veten të famshme? Jo, në Shqipëri jo. Qyqa, për mu vdesin gjithë qa fletë. Qfar të thonë njerëzit kur të ndalojnë në rrugë? Sa shtora? Ti e ke knuat e kongën me macën e zezës? Gja hiqë. E di, e bën një pusjesh e gogja idiote. Sa para fiton në vit? Si kam llogaritur asnjëherë sepse e varjojnë. A, nuk e di. Di që i harxhoj të gjitha ato që marr. Si i shpenzon? Tani që jam nën, ju betohem që i shpenzoj vetëm tek fëmiu im i dashur. E budallalliqe, domethënë, të tipit rroba, dreka dhe darka për të vënë shumë dhjam. Cila nga ju të dyja e ka mamin zysh? Të dyja. Të dyja, zap të rjeton. Cila nga ju të dyja bërë më shumë sherr me mamin? Kam përshtypjen se Ronela. Besoj që unë. Cila nga ju të dyja i shkruan vetë tekstet e këngëve? Ronela. Unë i shkruaj të mijat, po edhe Orgesa di që ka shkruar disa gjërat vetat, po zakonisht Orgesa ka dhe kunatin që ndimon me tekstet. Cila nga ju të dyja ka më shumë videoklipe? Unë. Orgesa. Cila nga ju të dyja është më shakatorja? Tani do bëjmë gardë dhe dozimi për leshkoke se jemi të dyja. Megjithatë Ronela ka një sens humori çik më... Nuk e ka fin si që kam unë, po është shumë shakaxhie. Dhe kur bëhemi bashkë pastaj, mos u bëfshim asnjëherë. Të dyja, jemi do me thonë, kemi pasur një grupë dede, vetëm që eshtë nuk. Shakaja më e çuditshme që i keni bërë dikujt? Nuk e di, me Klajt Musabelli unë kam kështu të papara fare. Të tipit që e merë në telefon dhe i thua që jam filani dhe do të japim një çmim si personazh i vitit dhe pra, do më kështu gjërash me kolegët e mi të dashur që i përshëndes. Nuk kam bërë asnjë shaka normal, gjitha janë të çuditshme. Cila nga ju të dyja është më seksi? Ronela. Mama. Po, e citoj. Tashi do të them Orgesa unë, Orgesa. Vendi më i çuditshëm ku ke bërë dashuri? Dhomë gjumit. E kam të çuditshme dhomë në gjumit. Qyqja lal. Prit. Ja, me po unë s'kam puth akoma çafletë të arrova. Po pres gomarin e bardh të vi zdruq. Nuk mendoj për kështu gjëra turpi. Fjala e pisët që përdor më shpesh. Qelbësir. Mend. Tre gjërat që shet tek një mashkull. Këpucët, lokët, edhe qofse ka këmish të veshur. Pëlqejnë shumë këmishat të këqunat. Po, really?
Busqeshja, goja, shumë e rëndësi, njerëzit pa dhëmë të mirë ma shpifin. Mënyra se si flet, zëri, edhe ti ti çiki bukur vdese, kam shumë të keqe, prandaj nuk po gjej burr. Më trego si qesh. Kam një të qeshu të cmershme, seriozisht e do? Mos, vdallaqe me të madhe, kur qesh me shpirë, do me thënë, ose me ke farë, mbaj këshu. Kjo ishte. Kota shim me lonam. Ke eksperiencë me drograt? Jo. U, qyqa, qa fletë shiringën këtu, yes, duhiq. Ke vjedhur ndo njëherë? Jo, asë njëherë, betoj. Kur, vetëm një gomë njëtën ti me angra drugjit ditëm për atë gomën. Po unë ja bleva të rengela pa sanduiqat dite. Më jep një koment për këtë intervistë. Një intervistë shumë ndryshe nga intervistat e tjera që jemi mësuar të bëjmë, është një kënaqësi e madhe për mua që të jem së bashku me Ronelën, shqyr që u bëm bashkë në këtë intervistë. Faleminderit. Ronçe! Mua! Të vdes! Rëgesën e dua shumë. Gjithmonë e kam vlerësu, sepse është gocë që nga të pak të thonë gjëra troci. Është intervista që e kam dhënë më pa komplekse dhe më për qefin tim. Gjithmonë e kam inat edhe ato intervistat. Përshëndetje, kur keni nisur karrierën tuaj? Shumë bukur. Tani unë mendoj që të flasim... Do ishte përgjigjet e personazheve, hëtëror do flasim nga përgjigjet. Hëtëror do flasim, ja. Miku nga mëndja tani që duhe unë të kujtoja. Po. E, qetësor, nga kam bytë e pasot. Nga kam bytur, nga ka vën në hije. Shiko, njërë dakor, juve dini ditë për ditë në televizor. Unë më njërë një apshu vipë tu. Njërë një apshu dalë televizor. Po se për të njërë një apshu, njërë një apshu. Po, por i transmetimi, por i transmetimi. Po, asë shuat fare, kështu që, nuk duhet të plasë shfare, kështu. Kur dra? A ka rritë rogën të që, po drejtoresh? Jo. Jo, thosht. Se? Kishe në i lidhje? Ta di se thoshte horoskopi që do rriten roga. Absolutisht shumë atë në gjithë horoskopi. Po varet se që është njërja. Që është njërja mund? Po. E, do rriten roga, të? Që është njërja. A e të gjuat gjithë, e tha Artionim. Do rriten, do rriten. Tani, unë jam shqigjetari, për shumë. Ha? Shqigjetari, jam dhe shqigjetari kështë thoshtë, do kesh një të ardhme të mirë financiare. Do kesh probleme në dashuri, se do të duan shumë njerëz dhe ti s'do dish kë do të duash. Nga ana sentimentale prap do ndjehesh shumë mirë, nga ana fizike do ndjehesh akoma më mirë. Dhe unë besoj vërtet tek horoskopi. Ore, zotë, më falë një sekundë. Udro, udro. Horoskopin të në ti. Se më duke sigur e ke shkrujt verë. Gjithka perfekt, të njetën e këti. Dashuria mi, po, lekët mi. Po, ti që është e njëti? Binjakët jam. Binjakët? Jo, ishte shumë se kishe dy kopje. Binjakët. Kishe disa i gjatë. Binjakët dhe vetë janë shenja më e mirë. Nuk bëhet. Gjithë binjakët. Nuk bëhet, ishte. Nuk bëhet. O, gjithë binjakët, përshëndet Eva. Për binjakët të, ju lutëm se. Po hapra. O, binjakët. Se ne të rogozhinës. Ja se i shumë e papa. Vritjapi me dashin. O, të rogozhinës ju. Rogozhin, gre. Jeni për tregu në gjithë gjallë ju. Rrugë. O, të gjithë ne besojmë në horoskop, pra me sa duket. Qetësore, besojmë e kam seriozisht. Jo, besoj, po nuk dal nga shtëpia pa dëgjuar horoskop. Po në qëse thotë horoskopi mund të të bjerë një rrufe sot? Atëre dal nga shtëpia se që nga ditë e shpëtimit. Po. Se ka ish pesimist. Po ti, Eva, e beson të horoskopi? Po, deri diku, faktë po. Deri ku, Sasha, deri diku, deri në mes, deri në qikë më lartë. Po, e lexoj ndo njerë dhe habitem kur më dalin vërteta këto. Në herë ka pra, të dalin të dalin vërteta. Po, ty nuk të dalin njerë. Mua më dalin gjithmonë, mësë unë e shkruaj vetë horoskopin ti, po them për tjerët. Po, mi që u dalë të njëve, po si u futen, të gjenjë shrafë. E lexoni të njësi, që është The Voice. Ah, AIZ. The Voice, AIZ e lezon horoskopin. Nuk po e themi, AIZ rri e kupton vetë. E kupton vetë, e din gjithë, njësë për njësë. Tani, ka mundësi ju lutem, Ermali, Antiro pa ju. I vetëmi. Qa ke i gjithë për? I vetëmi, Ermali, Antiro pa ju në mashku. Më falë për ti qëfarje, nuk e një Antiro për mashku? Kurdro, a jetë të rë, a foli, e po foli, jo po jemi përgjigjen. Absolutisht edhe unë jam një antilope maskulli. Unë jam moskulli, nuk jam antilope maskulli, jam maskulli. Nuk jam antilope ti? Jam maskulli, më i përfëri. Je vetë maskulli? Maskulli, po. Të duket mjaftushëm ty, maskulli? Nuk të duket mjaftushëm të lutëm. Jo, mje lecë, më duket mua. Kam një pikë pytje, nuk të duket mjaftushëm ty? Unë duat të di, qëfar bërë në grupin e antilove, pra, ku nuk je antilove. Qëfar bërë në grupin e antilove? Se nuk është ta që jam në grupin.
Unë jam e Dudun, valla. Oh, unë jemi për çeftok. Oh, lëra, lëra. Atëherë më qen se Ermali ka shkuar dhe ka bërë gjithë të punë. A mundet ta shikojmë punën që ka bërë Ermali? Na hapi gjithë të debat midis nesh. Ermali pyeti njerëzit sa besojnë te horoskopi, a e njohin shenjat, a e ndjekin, a kanë besim, a nuk e di çfarë. Gjithë ato pyetje që kanë ardhur. Gjithë ato pyetje kanë ardhur, pak fjalë, ç'e ndjekin. Dikur Irma Libova thoshte horoskopi filloi, horoskopi mbaroi. E mbani mend besoj si këngë, shumë interesante. Po mbi të gjitha, sa të lidhur janë sot në 2014-ën shqiptarët, ata që ne do intervistojmë në mënyrë asesore në Tiranë. Ka një marrëdhënie të fortë, besojnë, nuk i besojnë, grindën, nuk grindën horoskopi. A besoni në horoskop? Jo. Nuk besoj fare, nuk e shoh fare. Po, ka vajza për shembull që duan të dinë a kombinojnë shenjat për të dashurin, për njerëzit e ngushtë, duken gjëra normale apo të çuditshme? Nuk e besoj fare. Nuk e besoj fare. Na. Çfarë shenjë jeni ju për shembull? Virgjëresha. Virgjëresha thonë që do kenë një vit ters. Është e vërtet? Nuk e di, duhet ta vërtetojmë. Çfarë shenjë jeni juve? Unë jam Gaforia. Gaforen thonë që do ketë një partner shumë ideal këtë vit, e beson? Po shpresojmë se jo. I besojmë fatit. Po, prandaj ngushëllojmë veten. Besoni në horoskop? Po. Çfarë shënjeni ju? Peshqit. Çfarë doni të dini më shumë? Rreth jetës personale, shkollës, lekëve? Shkollën, për shkollën. Thuhet që ne shqiptarët e duam shumë horoskopin. Si ka mundësi? Po, besojmë shumë. Çfarë shënjeni ju? Nuk e di. Nuk është më shajme për horoskop. Ju ka ndodhur për shembull që të zgjoni në mëngjes thjesht për ta parë për kureshtje? Jo, asnjëherë. Qa shënjë jeti për shumë? Luani. Luani jam dhe unë. Luani me Luani thonë që shkojnë shumë. Po, që kam të gjërë dhe unë. Që do të thotë, ne të dy do të pim një kafe tani? Jam për më punë, për më punë. Ndodhë për shumë nësë horoskopi thotë që dohet një ditë e keqë probleme me të dashurën. Del nga shpia, ta mban? Në normal që po. Po kombinimet për shumë me të qifti të interesojnë? Ti e i lidur? Po. Dhe partnera jote qa shënjë është? Me gafore, të dhemi. Dy gafore. Po dy gafore thonë që nuk shkojnë. Pavarësisht ne shkojmë shumë mirë. Thonë që dohet shumë e shkurtë marrëdhënia, apo si beso? E, u bën 2 vjet, kështu që. Putam kala. Nuk jam shumë supersticion. Çfarë shenjë jeni ju? Ujori. Ju keni një partner apo? Jo. Nëse do thonë që ujori brenda një muaji lidhet, do i besonit? Jo, absolutisht jo. Mund ta kërkoni fatin nga horoskopi apo? Jo. Nuk jam shumë tip kështu. Në shqiptarët janë shumë të lidhur me horoskopin. Kam përshtypjen që është më tepër diçka kurioze. Besoni në horoskop? Jo. Qa shënjë jeni ju? Ujori. Po juve? Akrepi. Nëse horoskopi për nesër do thoshte që do të ishte një ditë të mërshme, do dilje nga shtëpia? Patjetër, s'besoj fare. Po kombinimet i kontrollon për partnerin, për miqt? Fare, fare. Unë jam Luani, ne të dy si mund të shkonim? Miq flas. Mirë, besoj. Mirë. Mirë po. Ka raste për shembull ku horoskopi ka ndikuar shumë, po shumë ters në jetën tuaj apo absolutisht? Jo, ja, absolutisht jo. Ja. Sigurisht që po besojmë. Po po. Çfarë shenjë jeni ju? Unë jam Virgjëresha. Virgjëresha? Dy Virgjëresha. Pa më thoni pak, jeni shoqë se jeni dy Virgjëresha apo si? Jemi jo, shoqë e shkollë. Si sova nga kjo që ka Virgjëresha? Me kë shkon Virgjëresha? Nuk e di, se kam nuk e kam. Me kë? Me dem? Dem, po po. Dhe me të vërtet, shqiptarët, me të vërtet besojnë të horoskopit dhe bëjnë shumë. Po, bëjnë shumë mirë. Qa thot horoskopit për shëmbull për dudun ton, për 90 gradë këmbët, a mos putë mishë, ja? Ja, horoskopit ja. Thot në këtë raste, mëna është ja. Në influencë me Marsin, po? Sepse është gjelozë Mërkuri. Dhe të njerë. Më duket shumë e habitshme që njerëzit e lidhin gjithë jetën e tyre vetëm duke besuar në këto shenja. Ka njerëz që i besojnë shumë. A the besi që besojë në këto? Po mirë, unë besoj, po nuk besoj verbërisht në këto shenja. Mirë, nëse horoskopi thot, kujdes se do bësh fjalë sot. Ç'a ndodh me ty? Qofse jam duke bërë fjalë. Ja, je duke bërë fjalë. Qofse un kaloj rrugën. Tani me qenë se ka sot e pas ka. Ta bëj çu, do nervozon gjë. Do ja pak muzikën, muzikën e kërcimit e vallesh dyshe burra dhe një antilope në mes. Vallë dyshe burrash. O, kemi ardhur në fund të programit, miq. Po prap, nuk e kuptoj, lutem. Nuk e zgjasim edhe fare. Të zgjasim programin? Nuk e di çfarë do të zgjasim. Unë programin dua të zgjasim. Unë dua të zgjas diskutimin. Aha. Diskutimin, dua të zgjas qendrimin me ju të dy, të tre, më falni. Se unë këto gjëra si kuptoj rri serioz ato. Okej. Aha,
Zonja e zotri ishte kjo antilope për mbrëmjen e sotme dhe si gjithmonë si e mbyllim neve Eva që të e vdes. Me shumë keqardhje do ta mbyllim programin dhe me oj, me oj, me oj. Me oj vërtet, mua janë bushur të lot po nesër. Ha, e bën. Do ta nisim tani do bëjmë koreografinë. Do të themi mirupafshim deri për kundatën tjetër. Mirupafshim do të themi në fund të koreografisë apo se kuptova. A ka mund të bëhemi gati pa diskutuar? Kuptoj vet. A kam mund të do kërcejmë tash se kemi gati. Dudu do vishti apo jo? Jo, lere se mos dil. Lere se doli Duduja. Jo, jo, jo. Lati, ok. Duduja është gjysja. Mirë, mirë. Sish... A. Ok. Gati. Mere serios atë mere serios Eva. Eva, me seriositet. Unë gjithmonë jam serios. Ok. Le të filloj muzika. Yeah,